në shtëpinë tonë në këndin e kuzhinës me Idën, e cila në planin e punës ka vendosur kaq shumë produkte të larmishme dhe na bën të kuptojmë se sot do të jenë dy propozime të shkëlqyera si çdo herë tjetër. Përshëndetje Bruna. Sot do të gatuaj një supë me presh, me patate dhe me qep të njoma dhe do të bëj edhe një kek të kripur. Bruna, të fillojmë njëherë nga puna. Për mos të zgjatur shumë, do të bëjmë një supë, që siç e kam thënë edhe herë të tjera, supën për ta bërë sa më shpejt, do ta gatuaj në tenxherën me presion. Po, ja, sa të ndizet kjo tani. Është shumë mirë që ne jo vetëm ta shohim se si përgatitet, por edhe ta shërbejmë supën, ta shohim zonjat dhe të tundohen për ta realizuar. Në fakt, çdo ditë në tryezat tona nuk duhet të mungoj supa. Po, është e vërtetë. Është e vërtetë. Dhe sa më shumë receta të dim, aq më mirë është. Atëherë, shto dhe vaj në ullirit dhe gjalpin. 3 lugë gjelle vaj ullirit dhe 3 lugë gjalp afërsisht. Ja, të marrë një lugë. I shohim të gjithë përbërësit e supës, preshi, patatet, por shohë se ka qumësht apo pana. Pana e verda e vezës, qep të njoma, djatë gorgonzola. Atëherë. Nisim me, qepën e njom. Qepës e njom dhe preshit. Ndërkohë shohim edhe grafikisht të gjithë përbërësit. Për supën kremoze me presh janë 2-3 patate mesatare, 4 presh, 2-3 qepë të njoma, 1 deg selino, 1 verd veze, 200 ml pana, 50 g djathë gorgonzola, 3 lugë gjalp, 3 lugë vaj, krip, piper i zi, feta bacon për garnityr. Atëherë, feta bacon, fetat e baconit janë këtu. Po. Ja ku janë. Do t'i skuq. Dhe këto do të bëhen në kërce. Ke parasysh do t'i ikin gjithë. Dhe do t'i shërbejmë nga lartë, do t'i presim në copza. Dhe do t'i shërbejmë nga lartë supës. Duke qenë se ka gorgonzola dhe bacon ose pancet. Po. Unë i them bacon, i themi dhe pancet, nuk ka asë problem. Filluan të skuqen këto, të shkri pak edhe gjalpë, se s'ka shkri akoma, sa po të zbuten dhe të marrë një ngjyrë të artë, do të shtoj edhe patatet dhe do t'i zjej. Do t'i zjejmë për 15 minuta, nuk ka nevoj për më shumë, sepse ju mbasën dhe vlerat e tyre dhe të ngjyrë e presionit, mundëson atë që të bëhen sa më shpejt, të zbuten dhe të bëhen shumë mirë. Do me thënë, nathi është të son, shumë gatimin kur nuk kemi ka. Atëherë, këtu vazhdoj me skuqin dhe unë do të vazhdoj pak të receta e kripur, që është një kek. Receta tjetër e kripur, se sot i kemi të dyja receta të kripura. Të receta të keku, më falë të keku i kripur. është një kek me të cilin fillojmë duke rrahur 3 vez. I prezentojmë edhe të gjithë përbërësit që ke zgjedhur për të kombinuar këtë kek. Kemi 3 vez, do të njapësh pak edhe vajnë, sepse do t'i shtojmë, ja kemi këtu vajnë e ullirit, do t'i shtojmë dhe vaj ulliri. Atëherë, kemi 3 vez, kemi 200 ml kos, këtu tani të them të drejton, në recetë ju kam shënuar mozzarella, por mund të përdoni dhe djathë guda, pra duhet një djathë që të shkri, që kur t'a prisni, a i djathë të guda, mozzarella, djathë edam, djathë qedar, qëfar të keni ju dëshirë? Kam një karot të grirë, një spec të prerë në kubik, një kungull të grirë, pluhur pjekës, një dorë ullinjë, këtu kam 220 gram mjell dhe duen edhe në mozgaboj 150 ml vaj ulliri. Atëherë, nisë me njëherë, por mund të më nxjerrë pak edhe peshorin që të peshoj vaj në ullirit edhe bëj shumë kollaj, do të atregoj pak më vonë. Atëherë, rahim vezët dhe shtojmë vaj në ullirit njëherë, ja, këtu. E dzeroj peshoren, dzeroj, ja, është këtu, është këtu, ja, dhe fix 150 ml vaj ulliri. I rahim bashk, duket që vaj ullirit ka filluar të bëhet bashk me vezën. Ndërko edhe preshi ka filluar të zbutet, Ida. Okej, shumë mirë. Ti shtojmë patatet? Po, shtoj kosin. Të kam edhe kosin. Pashdoj rrahë që përbërsi të bëhen bashk dhe mos ketë kokriza. Tek masa për kekun e kripur.
dhe jemi në një fazë shumë të mirë. Këtu shtoj mielin dhe vazhdoj me 2 lukë pluhur pjekës. Baking powder. Po. Mbarova me këto. Dhe kripën, mos ta haroj dhe kripën. Kaq, mos ta bëjmë shumë. Po edhe djathi, besoj ka pak kripë. Ka pak dhe djathi. Edhe ullinjt kanë pak kripë. Edhe ullinjt, kështu që të mos e teprojmë. Do të arrajmë deri sa të ikin kokrizat, mos të ketë më kokriza. Po, dhe do t'jetë në trajt kremoze, jo shumë i ngurtë. Po, është si që është keku. Po. Keku është i tillë, ka këtë formë. I shtuam dhe patate, po, po. Shumë mirë. Po lëshojnë lëngu në tyre. Janë receta që përgatiten shumë shpejt. Atëherë, do të shtojmë këtu karotën e grirë. Këtë e heqë, sepse do të vazhdoj punën me spatullën. Ndërko, po shkoj të marrë pak spatullën se kam nga ana tjetër. Ja, se të ndihmoj. Ma merë ti shumë mirë. Faleminderit. Dhe shtoj kungullin dhe speci në kubik. Pra, tek masa e brumit që përftuam, shtove perimet pra, një nga një. Filluam me të me produktet që janë në trajt lëngu. Po. Dhe vazhdojmë me produktet e ngurta, që ishte mielli, kripa, pluhuri pjekës. Po. Dhe më pas perimet që kemi vendosur të shtojmë. Kjo është një recetë shumë e mirë dhe për fëmijët për t'u dhënë me vete, për ta marrë me vete në punë. Është një recetë fantastike për mua. Sipas mendimit tim, unë e kam shumë qejf kekun e kripur, më pëlqejnë më shumë të kripurat se sa të ëmblat. E kam thënë, dhe e kam stërthënë këtë. Po, dhe nuk je vetë në këtë kuzhinë që pëlqejnë kryesisht të kripurat dhe më pak të ëmblat për fat të mirë. Jemi bërë të dyja bashkë dhe këtu shtoj edhe djathin. Po pavarësisht kësaj, ne jemi shumë objektive, pavarësisht shijeve tona, kemi propozuar çdo ditë. Shumë shpesh, duhet të thënë, çdo ditë ka qenë receta e kripur, por nuk kanë munguar edhe recetat e ëmbla vazhdimisht, të paktën 2 herë në javë apo 3 herë në javë, duke sjell. 2 herë në javë, 2 herë në javë me receta të kripur, me receta të ëmbla. Nuk i bëj më shpesh se mësojeni keq, pastaj dhe doni të ëmbla. Edhe në shtëpinë tona nuk gatuajmë çdo ditë receta të ëmbla, në fakt. Jo. Unë në shtëpi një herë në javë, aq. Se i duan ata çunat e mi pa unë për të ishte për mua bruna do shtoj muja aty, po. E do mbyllim të nxere. Ndërko këtu, tek tava, kam gjalpin dhe do të aluj tavën me gjalp. Të marë pak... Më fuaj. Ja, më kam furcën. Ta bëjmë e furcën, sepse është zbutur pak gjalpi. Po, është në temperaturë në ambientit dhe është më e lekt për ta përhapur në të gjithë përmasën e tavës. Ta përhapur me furcën. Dhe do të marë edhe pak mjell dhe do t'a pudros tavën me mjell. Po, që të mos ngjitet. Po, do të shtoj masën dhe do t'a vendos në 200 grad në pjekje, por të keni parasysh që në fillim do t'a mbuloj me një letër alumini. Pastaj, rreth 20 minuta. Po? 25 minuta. Pastaj, duke qenë se ka perime, duhet piqet do pak kohë për të pjekur. Edhe do temperaturën të nga dalt, jo shumë të lartë, kuptoj. Do t'i shtojmë edhe të mbuluar që të piqet nga brënda, do t'i shtojmë pastaj, do t'ja heqim më falë, se tash do t'i shtojmë, do t'ja heqim letrën e aluminit dhe do t'a pjekim ashtu që të piqet edhe nga lartë. Po, të marrë atë ngjyrën e bukur. Mund t'a pjekim vetëm në tavë, apo mund t'a vendosim edhe në ato enët e vogla dhe t'a ndaj me racione që në fillim, si që bëjmë cupcake-ët për shumë. Po, është një recet që bëhen edhe cupcakes me këtë recet, por dhe mund t'a shtojmë po edhe tek format, nëse kemi dëshirë, dhe ju ajapim edhe fëmijëve me vete, në shkollë. Shumë e rëndësishme, marrë me vete në punë, që të hamë diçka të shëndetshme dhe mos të shkojmë drejt një ushqimi të shpejt, apo një ushqimi jo të gatuar në shtëpi. E kam shumë të rëndësishme këtë pjesën e ushqimit, sepse je japë nijasit një vakt, nga që në bazdite ha në shkollë, por ha pak vonë. Kështu që më duhet në kohën e pushimit, a i të hajt diçka. Pa tjetër, dhe ky besoj është shqetësimi të gjitha nënave që na shohin në këto momente, për mënyrën se si ushqehen fëmijët e tyre gjatë kohës që janë në shkollë. Mirë është që pudrosa, të marrin ushqimin nga shtëpia me vete. Bëra pak pis këtu,
Sepse është pudrosje që mund ta bëja në lavaman, po doja ta tregoja këtu. Bëre shumë mirë që patë mundësinë edhe ne ta shohim dhe është kaq normale, pak rëmuj në kuzhinë, edhe duket e bukur. Dhe në këtë formë as keku nuk do të na ngjitet. Do dalë një kek shumë i shkrifët, shumë i butë, ka për t'ju pëlqyer shumë. Është me siguri. Kjo gjëja me sigurt. Atëherë. Në një formë keku ose në një tavë tjetër të rrumbullakët, në një tavë qelë që çfarë të keni. Thjesht e lyeni me gjalp, e pudrosni me miell dhe e keni gati. Shtojmë këtu masën dhe e fusim në furrë për të pjekur. E vendosim që në fillim letrën e aluminit. Po. E vendosim që në fillim e mbulojmë me letër aluminit dhe e fusim në furrë. Është gati. Ndërkohë na duhet edhe të shtojmë ujin, sukos ta mbyllim që të zgjejnë perimet dhe më pas do të bëjmë kombinimin e përbërësve të tjerë. Do të shtojmë edhe selin në brenda, do t'i zgjejmë bashkë dhe në fund do t'i grim me mikserin e dorës dhe do të bëjmë edhe lidhjen. Do të kemi mundësinë ta shohim këtë gjë. Atëherë, shkojmë një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në Vila 24. Në kuzhinë, në Vila 24, dhe dy receta tona janë thuajse të përfunduara. Ida ka lënë vetëm disa procese që në vetvete përbëjnë edhe gjithë sekretin e recetave që ka përgatitur dhe janë gati për të shërbyer të shishme sa më s'ka. Atëherë, të aroma është shkëlqyer, patjetër. Të tregojmë që skuqëm preshët, skuqëm pataten, qepët e njoma dhe një deg selino. 2-3 patate mesatare, 4 presh mesatare dhe këta, pjesën jo gjethet, pjesën kryesisht të bardhën, 2-3 qepë të njoma, një deg selino. I skuqëm, derisa i skuqët i derisa u hapë ngjyra, u bën u zbutën, dhe i zjem. I zjem dhe më pas unë i griva me mikserin e dorës. Dhe janë, është gati dhe kremoze, por nuk ka përfunduar. Po, 200 ml pana, por mund të përdorni dhe 100, ose mund të shtoni edhe qumësht, si pas dëshirës. Kjo është maksimalia del pak e rënd, por që mund të ullë një dhe sasin. Varet edhe për sa persona, unë kjo është një tenxhere që është dhe për 6 persona. Atëherë, këtu rajmë një të verdh veze me 200 ml pana, po e lë pak të këtë, dhe do t'ja shtoj supës. Duke të razuar, dhe bëjmë lidhjen. Atëherë, marë, e që dhe pjesën tjetër, dhe shikon se qëfar supe ka dalë. Të marë edhe një pirun, më falë, një pirun, të shtyp pak djathin dhe do të shtoj pak nga supa të djathi. Po? Që ta bëj akoma më kremoze dhe të shkurtoj atë trazimin brënda në tenxhere. Do me thënë ta shkri këtu direkt. Po, e tret. Tretet, sepse djathi gorgonzola, që ka një shije shumë pikante, të theksuar, e bën akoma më të shishme supën dhe shkon shumë që ta dini me preshin. Pra edhe në recetat të tjera që do t'i përgatisni në shtëpi, jo vetëm këtë recet që Ida propozon, këta janë dy përbërës që ndrojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Preshi dhe djathi gorgonzola. Ta një arime dhe ta shohim. Po, edhe pak akoma. Që është tretur. Nga ana tjetër. Dhe shtoj masës. Dhe supa është gati për t'u shërbyer. Ndërko, nga nga tjetër, sot përgatitëm edhe një kek të kripur, i cili tashmë është në furë duke u pjekur, një kek i cili ishte ideali, është ideal për të gatuar, për të marrë me vete nga fëmijët në shkollë, mund të merrni me vete kur shkoni në punë për të ngrënë diçka të shëndetshme, i shohim grafikisht të gjithë përbërësit e keku të kripur, na u deshën 3 kokra vez, 200 ml kos, 150 ml vaj ulliri, një kungull i grirë, një karote grirë, një spec i kuq i prerë në kubik, një dorë ulli, 150 g mozzarella në kubik, 220 g miell, një zarf me pluhur pjekës dhe krip e rigon. Nuk më duket se ka përfunduar pjekja, Ida? Nuk ka përfunduar pjekja, por mund të shikojmë disa detaje ndërkohë. Dhe ato detajet janë, po marë këtë që t'ja tregoj.
këtu ka shkrirë mozzarella, e shef? Po. Mozzarella djathi guda. Shikojë si ka shkrirë dhe si del. Më thënë është një recet fantastike, nuk kam fjallë. Nuk kam fjallë, asë për njërën recete, asë për tjetërën, të dyja të shishme, të dyja të thjeshta për të realizuar, të dyja shumë të shëndetshme. Tani. Unë të përgjë dhe më të trash, me gjithë se kjo është trashësia perfekte e supës. E vërtet, nuk është asë shumë e holë, po asë shumë më te për krem, se sa duhet që të kthehet në pure pastaj. Kthehet në pure, e vërtet. Dhe, çfarë bëjmë? Shtojmë piper, si pas dëshirës gjithmonë, dhe do të kaloj pak tu, ku kam skuqur pancetën ose baconin, si të doni quajeni. Atëherë, e kam skuqur deri sa është tharë. Shkrin gjithë dhjami, nuk e skuqim me vaj, sepse shkrin dhjami vetë. E presim këshu në copza. E thërmoj më saktë. Dhe... E vendosim si për supës. Si për, po. Pra në vënd të bukës së thekur që mund të bëjmë atë bukën në kubik, në rastin konkret, ne mund të bëjmë baconin. Po. Për shia. Ja vendosim lartë. Do me thënë, më thuaj, çfarë shie nuk të pëlqen të kjo supë? Është një supë e pa rezistueshme.